și m-am la Buda. Mi-a stat, mi-a amint la droții lui și-mi pipita. Mi-a las lui și-mi, i fai și-mi ceremite și se pe malui n-am pipe. Atas mie, ca tărat mie, eras lui copilă să ta, pătăi n-ai făt ca să-mi leci. E să mă s-o imed bairahtar, mă n-am șpime te-o prișandră. Cotele tău se pes, să voi. Qka je nervoz, o dojen? Kur se ki senet me bjekon 500, qështu jam vjell ljoja, smivet me stretit, Lamborghina, aqa është kyse, të mos pos kërën e te për mirë për gjak, a i mas i përdi që është kërës është bager, balës. Paj, din, din të e dojen, din të e. Ape, automobile i cili gjindet në Hanover të Gjermanis bën shqitjën e të gjitha veturave të lispe atyne ekonomike, klasike e derit të më luksozët që egzistojnë. Nëse keme dje vetur, me ndru vetur, ape automobile është për ju. Gjithashtu në të mjetin qytet, vlëzit e tina plona automobile, ljulli edhe milonzi, për shqitjën e veturave, gjithashtu edhe rregullimin e të gjitha veturave dhe lyrjet e veturave. Të më thonë, që ko të bëjmë e vetura, lulli edhe milonzi, kontaktoni, janë shumë legenda. Po më rej një këta këla blakjën, këta e kanë atë kafën vështri, do pjo kafe që është. Po e di në sa se gjithë jo pjo kafe, atë për ty kështë veti, ty kështë veti. Ja veç thash më ndërlilë. O të ndërlilt gruja sa bitit hajmalin dhe ere të kont. Me stret më së më tërprej, më se me bajra këtar të hinë mrena në zërë gjumit 4.35. Kajtë ondra të prishi majmën. I thëmë afrimit, gjoma një kertë malë kësit të mish me 6 rëta të hinë kalider të blëkaj shpinë majmën. Në ma pas për ty, thos pëm të rrët kërra, së për vje kërë me nejta, dhe zdi thot që u largu është. Vëla, thuj, halës, veç edhe ty mong është këm. Veç edhe ty mong është këm, edhe pidofi qëropat, për dan për shëher për ngaj, për shëher të vështris, edhe let lujt mija me mu e si hajma. Pa trus më në përse, zu je martu e, s'ko mërca, mërca mohte. Je martu e thuj, se cili të rresën e vetë edhe kuletën e vetë. Kështë të përmeni kuletën e dojë? Qështë janë isë, janë firëm, janë hajte, janë gjomi 50 ere, janë e tani të himë me bajra karën shpi, të bakërshë, në gjithë nocë. Majmën! A e ki njetë me qenë qatë shamponja e në sretë? Pse qa paska ndodhë? Mërë për liberalizim së të thamë t'i shka Qile mërë shamponje qile Qile mërë dhe më së bëftë kur gjëpëse Se jena të parë që për qilem Ai, kanë qilë parë dje, parë që ti dje Ai, qile mërë shamponje, hajde Majmën